arti romantizmi dhe shkollat nacionale muzikore. Deri në shekullin e 19, përkasisht deri në epokën e romantizmit, arti muzikor, muzika e kultivuar serioze, ishte e zhvilluar kryesisht epokujt italian, gjerman dhe francez. E shumë pak të epokujt e tjere evropian, dhe ajo nuk mund të krahasohet as nga sasia dhe as nga vlera, me të arriturat e muzikës italiane, gjermane dhe franceze. Madje, të disa epokujt e robruar të Evropës, as që mund të flitet për ndonjë muzikë serioze përveç asaj popullore. Rrethanat e reja politike e kulturore që u krijuan në shekullin 19, zhvilluan vetëdijen dhe ndërgjegjen kombëtare. Të gjithë popujt evropian dhe ata që bën luftë për shërimin kombëtar, social e kulturor. Në kuadër të këtyre lëvizjeve, u krijuan shkollat nacionale muzikore. Kjo do të thotë të krijohet muzikë e kultivuar e mbështetur në traditat kombëtare historike. Pikërisht në pjesën e parë të shekullit 19, u vunë bazat e shkollës nacionale polake me përfaqësuesin më të madh të saj, kompozitorin me famë botërore, Frédéric Chopin. Frédéric Chopin u lind në Varshavë të Polonisë dhe ju përkushtua pianos që i vogël. Veprën e tij të parë kompozoi në moshën 7 vjeçare, dhe një vit më vonë luajti koncertin e tij të parë në publik. Chopini ndoqi studimet në konservatorin e Varshavës, që sapo ishte themeluar nga muzikanti polak Józef Elsner, me të cilit mori mësimet për kompozicion. Megjithse veprimtarinë e vet e zhvilloi në Francë, pikërisht në Paris, veprimtaria e tij u lidh ngushtë me Polonin. Stili elegant, sentimental dhe teknika e arzakonshme e bën atë kompozitorin më të madh, më të dashur të muzikës për piano. Chopini shkroi një sër formash gjinish për piano: prelude, etude, valse, mazurka, nocturna, scherzo, ballada dhe poloneze. Në vijim do të dëgjoni një pjesë nga kompozitori Chopin.